Kurthyem përsëri në këtë transmetim të drejtpërdrejtë në studio live, jemi në minutat e fundit, por fillimisht do ndjekim titujt dhe disa lajme para se ta mbyllim këtë pjesë. Rreth 600 të dënuar do kalojnë festat e vitit të ri pranë familjes. Qeveria ka miratuar amnistinë e fundvitit e hartuar nga Ministria e Drejtësisë. Ata që përfitojnë më shumë nga kjo amnisti janë gratë dhe adoleshentët, si dhe persona me dënime për vepra të lehta penale. Komisioni i Etikës përjashtoi për 10 ditë nga kuvendi 6 deputetë të rithemelimit me në krye Berishën, Bardhin dhe Flamur Nokën për kaosin e krijuar në seancë dhe hedhjen e flakadanëve. Nëse në kuvend miratohet buxheti dhe paketa fiskale, ku të përjashtuarit nuk do të marrin pjesë. Dy policë u arrestuan gjatë nëntorit nga agjencia mbikëqyrjes policore, ndërsa rasti më i rëndësishëm i goditur ishte ai i shefit të sektorit të Kufirit që ndihmoi trafikantët të kalonin sasi me cannabis sativa. Gjatë nëntorit AMP-ja hetoi edhe 18 policë për shpërdorim detyre dhe vepra të tjera. Ambasadori i BE-s në Tiranë Silvio Gonzato tha se Shqipëria luan një rol kysh në stabilitetin në rajon dhe është i vetmi vend që nuk ka probleme me fqinjët. Ai e konsideroi si aset qasjen euroatlantike të Shqipërisë, ndërsa tha se diplomatët shqiptar kanë dhënë kontributin e vyer edhe në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Presidenti e KE-s Ursula von der Leyen kryeson listën e revistës Forbes si gruaja më me ndikim në botë në vitin 2023. Ajo pasohet nga presidentja e Bankës Qendrore Evropiane, zëvendës presidenti amerikane dhe kryeministria e Italisë Giorgia Meloni. UNESCO përfshin në listën e trashëgimisë botërore darkën e iftarit që shtrohet gjatë 30 ditëve të agjerimit të muslimanëve në muajin e Ramazanit. Kërkesa për përfshirjen e iftarit në UNESCO u bën nga Irani, Azerbajxhani, Turqia dhe Uzbekistani. Vlerësohet si vakti që forcon familjen dhe promovon bamirësi. Dinamo dhe Skënderbeu, dy ekipet e Superligës që merrnin pjesë në fazën e 1/8-ave të Kupës së Shqipërisë, kanë kaluar pa probleme fazën tjetër. Për pasoj, janë përcaktuar edhe 8 përballje çerekfinaliste me ndeshjet e para që do luhen në 24 janar.